Në takimin ton me rubrikën Kura e Natyrës me herbalistin Irfan Gjeçi do të bisedojmë këtë herë se si të pastrojmë trupin ton nga metalet e rënda, të cilat edhe pse mund të kujdesemi për një stil jetese të shëndetshëm me aktivitet fizik, por edhe me ushqime të përzgjedhura ndodh që të kemi një ngarkesë më të lartë nga sa duhet për shkak të ndotjes, duhanpirja është njëri ndër faktorët, por edhe në ushqime të ndryshme gjen metalet e rënda të cilat trupi nuk arin që vetë regulohet edhe t'i nxjerr jashtë organizmit dhe për këtë arsye ndodh të shkaktohen shumë probleme shëndetësore. Irfan, mirë se vjen. Mirë se gjetëm. Kjo është një problem i zakonshëm i ditëve të sotme për të cilin flasim pak ose i kushtojmë pak vëmendje, vetëm kur befas pastaj kthehet në një problematik të madhe shëndetësore, e kthejmë vëmendjen edhe tek metalet e rënda që dashur pa dashur, i marim çdo ditë. Shumë sakt. Atëherë, duke ditur me fjalë se kohët e tanishme kanë një evolim, kanë ecje të vrullshme, kuptohet me fjalë modernizimi e shumë gjëra. Sa më shumë njerëzit i largohen njëri tjetrit dhe sa më shumë i afrohen gjërave moderne, sa më moderne, aq më tepër fillojnë që dëmtohen. Këtu kemi për shembull një ndotje të përgjithshme nga makinat për shembull, ku këtu marrim plumbin, nëpërmjet frymarrjes, shkalla e ndotjes është shumë e madhe dhe kështu që na jep probleme si metali i rënd në organizëm, na shkatron mushkërit, por njëkohësisht në fjalë mund të jetë edhe në gjak, mund të japë edhe llojet e kancerëve të ndryshëm. Po kështu kemi mërkurin, që është shumë i dëmshëm. Mërkurin shumë herë me fjalë kemi parë edhe ke ata që janë konsumues shumë të mbledhin të peshkut, sidomos këto peshqve të mbledhin, jo të sardeleve. Pa. Dhe kështu që kanë dëme shumë të mbledhja derisa arrin goditje shumë të madhe në organizmin ton. Duhet të dimë me fjalë se edhe arseniku është një nga helmet kryesore, ashtu sikurse mund të jetë edhe hekuri për shembull kur ne marrim sasira shumë të mbledhja. Po. Por këto treja janë nga më kryesoret. Pra, plumbi, mërkuri, dhe arseniku. Për shembull, në qoftë se siç e tha me fjalë që mërkurin ne marrim ke peshqi dhe mbledhin kryesisht kur konsumojmë këto, në arseniku ne mund ta marrim edhe ke mishi pulës. Përdoren sasira të konsiderueshme të arsenikut, pasi ne na vjen në tryezë në tavolinë me anë të mishit pulës për shembull. Është qartë. Dhe as nuk e imagjinojmë që mund ta marrim përmes një ushqimi që ne e konsiderojmë edhe të shëndetshëm dhe nuk mungon në tryezat tona. Atëherë kuptohet me fjalë. Mosmarrja e selenit, magnezit dhe zinkut duke qenë të vafër në marrjen e selenit, magnezit dhe zinkut. Po thua që ne duhet të marrim suplemente, apo mosmarrja e tyre përmes ushqimeve që i përmbajnë? Shiko, nëpërmjet me fjalë ushqimeve ne marrim një sasi shumë të madhe. Por njëkohësisht kemi dhe na duhet edhe doza në formë suplementi. Sepse është e pamjaftueshme nga ushqimet që marrim ne. Po kjo është në fjalë ajo kryesorja dhe këto duke mos bërë lidhje me këto metalet e rënda, ne ndihmojnë organizmin tonë që ne të pastrohemi. Është qartë. Në këtë moment për të mbajtur mekanizmat në organizëm të cilat pastrojnë trupin ton nga metalet e rënda, janë të domosdoshme shtesat e selenit, magnezit dhe zinkut, e theksojmë këtë. Duhet të marr me rekomandim apo mund t'i marrim edhe vetë këto shtesa? Normal mund t'i marrim. Ushqimore apo suplemente si mund t'i marrim edhe vetë këto, nuk është problem, por ikosisht ne se bëj një kontroll, një analizë. Kërish se si ta dimë ne, si të dalim në konfuzionin që ne kemi me tepri metalet e rënda. Nëse dikush ka pak dhimbje për shembull të muskujve, normal do të marrin magnezin, kuptohet. Zinkun, selenin. Pra të gjitha këto ndikojnë në mosgoditjen e trupit edhe nga kancerët. Arrim ne që të dalim në konkluzion dhe ta marrim si informacion që kemi më tepër metalet e rënda në organizmin ton me një analizë gjaku apo duhen analiza më të thelluara? Analizat që mund të merren, me fjalë janë analizat që janë për mineralet, për të bërë të gjitha llojet e elementeve që ne kemi në organizëm. Kjo analizë i përcakton, ka dhe analiza që bën janë 140-150 analiza që ka dhe aparatet të tilla që i nxjerrin këto. Kështu që normal, njerëzit orientohen edhe ata që shohin dhe duan ta kenë këtë informacion për trupin e tyre. Mund të shkojnë dhe ke mjeku familjes, por ka me fjalë dhe shumë klinikat që i ofrojnë këto shërbime. E qartë. E pranojmë faktin se kanë nivele të larta të metaleve të rënda në trupin e tyre. Kura e Natyrës si na ndihmon në këtë rast? Atëherë, një nga pastrusit më të mbledhur natural,
ne do të marim, për shembull, majdanozin. Po. Po e marim thjesht, majdanozin. Përsëri, veç majdanozit, që është mund të merret me limon, kështu, kemi aloe verën. Ndalim të majdanozi, po, me që është edhe më i zakonshëm në përdorim në kuzhinën tonë. Ne përdorim... është mjaftueshme sasia që ne shtojmë tek supa, tek gatimet, apo duhet... Jo, nuk është. Ne pse përmendëm majdanozin? E përmendëm majdanozin se është një erës që ne përdorim gjerësisht, po ka dhe kosto të ultë. E vërtet. Pra, na jep të shumë shërbime të tjera në organizmin e pastron. Po si ta marrim në këtë rast? Në këtë rast majdanozin. Apo si sallat, ashtu si është. Do ta marrim siç e kemi, jo, ashtu mund të përdoret, po kryesore më do të përdoret në fel 3-4 tufa majdanoz, vendosen në 2 litra ujë që në darket, i shtojmë dhe një kokër limoni, po të kemi mundësi dhe trangull, dhe e lëm gjithë natën këtë të rri, në mëngjes e kullojmë, dhe ujin e pim gjatë ditës të majdanozit. Majdanozin, trangullin dhe limonin mund të i grim dhe bëjmë smooth dhe t'i konsumojmë përsëri. Pra kjo është një diçka e thjesht, më fjalë mënyra më e thjesht nuk ka. Jo, kjo është mënyra më e thjesht, po, edhe më pa kosto, edhe më e mira që mund ta bëj kushdo. Por një vend të veçantë në pastrimin e trupit nga këto metale të rënda, zë edhe përdorimi i lëvoreve të portokalles që është peptina. Ajo pjesa e bardhë e lëvores së portokalles është shumë e mirë për të përdorur. Pra, ju po thoni, është i mirë fruti, por në këtë rast, më i mirë se fruti është ajo pjesa e bardhë që është mes frutit edhe pjesës portokalli. Atë në nuk e hamë, kryesisht. Varet, në shumë herë me fjellë trupi e kërkon, dhe shumë herë kur ne qërojmë portokallet, atë vetë vetive e tërheqje me hamë. Ashtu? Po, kështu që ajo edhe mund të thahet, po edhe mund të konsumohet. Si ta thajnë? Po, mund pra, e lajmë dhe i qërojmë lëvorën e portokallës e thajmë. Thahet në hije, ose ata që mund të kenë për shembull ambientin të ngrohtë, mund të kenë soba me drupë apo diçka, mund të afrojnë afër si thahet, grimcohet, bluhet dhe përdoret edhe si edhe me ujë, por edhe ke kosi mund ta përdorin. Me ujë si versioni i parë që na përshkove, si çaj, apo si ta vëmë të zihet. Dhe mund të zihet aty. Por edhe me kos mund të përdoret përsëri. Pra, kemi mënyra nga më të ndryshme. Ne po i cekim me fjalë si çfarë na duhet të përdorim. Pra, kështu që edhe kjo është shumë e mirë. Edhe molla është shumë e mirë, po njëkohësisht kjo gjendet dhe si suplement, që quhet peptina. E qartë. Po, këtu me fjalë kemi çajin alpin, që në ndim këtu na vijnë të gjitha llojet e çajrave, po çaji më i suksesshëm që ka treguar edhe ke persona të cilët janë me autizëm dhe kanë pas nivele të larta të metaleve në trup. Unë e kam provuar vetë në disa persona që kanë qenë me nivele shumë të larta të metaleve të rënda në trup dhe për çuditërisht pas 3 muajve ata kanë rezultuar se metalet e rënda kanë qenë në normën e lejuar. Dhe ky është çaj alpin. Në normë, do të thash, kanë rezultuar në normë. Në normë. Është larguar pjesa e tepris. Atëherë duhet të dimë fjalë se të gjitha metalet e rënda bëjnë një dëmtim shumë të madh të veshkave. Dhe kuptohet në qofë se ata na dëmtojnë veshkat, na dëmtojnë kanalet bilare, atëhere këtu në ato na ndodhë një blokim që ne nuk i nëzirim do t'jasht të gjitha metalet e rënda. Por duhet të dim se... Qajnë alpin si ta konsumojnë? Një lukë qajnë në 1 litër ujë, e lëm të zjej 3 minuta, dhe ne kemi grimcuar që ajo të lëshojmë sa më shpejt, e kullojmë dhe pim gjatë ditës. Se ne e shojmë si më të zakonshme që metalet e rënda janë me të pri kryesisht në moshën madhore tek të rriturit, por jo, edhe tek fëmijët. Duke ditur se vaksinat, për shembull, ke fëmijët e vegjël nuk janë të përcaktuara, për shembull, që të bëhet analizë para se të marri vaksinën, kuptohet që ka dëme të mbyllja edhe në këtë pjesë, që të bëhen edhe nga vaksinimi. Pra, nuk është për shembull se një person kur nëna ka ngrënë një fëmijë i vogël që nëna ka konsumuar shumë peshk dhe ka nivelin e lartë të mërkurit, ti bëhet analizë, pastaj ti bëhet vaksina, pa atyre bëhet njëkohësisht vaksinë të gjithës njësoj. Dhe kjo është shumë e diskutuar edhe është një temë për të është për të diskutuar me fjalë dhe normal, prandaj i referohem fëmijëve të cilët janë të shëndetshëm, të shëndosh, por sigurisht nën presionin edhe të kohëve moderne, siç e quan ti, shumë saktë. Atëherë jo në mënyrën më të mirë, marrin ushqime shumë të përpunuara dhe jetojnë në të njëjtin ajër të ndotur që jetojmë edhe ne të rriturit. Metalet e rënda i japin goditje të pa jo të pariparueshme, por shumë të mbyllja në rrjetin kardiovaskular, japin goditje në zemër, në endegjakut, japin goditje në tru.
Pra, japin e goditje psikologjike e të tjera me fjalë godasin sistemi nervor. Pra, janë të shumta, a deri sa arrin pastaj ke problemet e kancerit e tjera, tjera. Pra, gjithmonë duhet të jemi të kujdesëm në ushqimin ton, por gjithmonë në dietën ton ditore duhet të përdorim shumë edhe çajrat, por ata që kanë mundësi, aloe vera është shumë e mirë për të nxjerrë toksinat nga trupi jashtë. Në çfarë forme aloe vera? Në formë lëngu, lëngu. Lën ka të përpunuar, ka të gatshëm, kudo, e gjen e merë përpunuar, e pin. E qartë. Po, njëkohësisht vitamina C në formë pluri, ka vërtetuar se është e mrekullueshme dhe ajo duke marrë pjesë në çdo lloj procesi metabolik në organizëm, pastron të gjitha enët e gjakut, por nënderi ke endoteliumi, dhe kështu përsill të gjitha metalet e rënda jashtë trupit. Ton, duke nxitur dhe pak urinimin. Dhe kështu që normal ndihmon shumë. Po kështu, ka është vërtetuar se në Hiroshim, për shembull, mbet nga gjitha ajo tragedi që ndodhi në kohët kur u hodh bomba atomike bërthamore, mbeti një frut që ajo lulzoi përsëri dhe ishte kakia, që i themi ne hurma, jo hurma e Arabis. Por kakia që rriten në Shqipëri. Po. Kjo ka vërtetuar se largon metalet e rënda nga trupi jashtë. Pra, dhe radioaktivitetin e të tjera. Pra, edhe kjo është shumë e mirë të përdoret gjatstinës së vetë. E qartë. Sigurisht, këto këshilla i referohen të gjitha grup moshave, apo jo? Po, nuk bëm kategorizim po, në këtë rast, ndryshe për të gjitha këto. Fëmijët dhe ndryshe për por, të rriturit. Por, spirulina përsëri është e domosdoshme. Pra, na ndihmon shumë algat e detit to, duke qenë se janë të pasura me jod, edhe kjo bën një pjesë të mirë të mbrojtjes. Jodina ndihmon në këtë rast? Po, ndihmon, ndihmon, kuptohet me fjalën ato parametrat e dura. Pastaj në zonat për shembull ku pretendohet se mund të ketë me fjalë radioaktivitet të lartë për shembull, edhe në këto zona duhet të përdorur. Kanë filluar për shembull edhe në zonat ku janë në Ukrainë, në Çernobil apo kudo në Rusi që ka radioaktivitet dhe janë reaktorët bërthamor aty, centralet. Kanë filluar popullsisht duke i dhënë me fjalë jodinën, me fjalë jodin, me fjalë që t'jenë të mbrojtur të paktën nga radioaktiviteti. Shumë gjëra duke ditur me fjalë se edhe hekuri është një nga metalet e rënda kur e kemi në dozë të lartë ajo na shkatron, ne duhet kemi parasysh edhe në ose alumini përsëri dhe prandaj me fjalë bëhet një gjithmonë një evolim me fjalë kur njerëzit me fjalë fillojnë të përdorin enë të ndryshme në kuzhinë me fjalë dhe dikur kanë përdorur ato të kallorajisura, dikur kanë përdorur ato me cingo për shembull dhe sapo ato oksidohen dalin nga përdorimit, kuptohet me fjalë që duhet të kemi kujdes dhe në përdorimin e enëve tona. Por njëkohësisht, siç është vërtetuar për shembull dhe në zonën për shembull kur ka mbetje, ka uzinat, për shembull siç është uzina e metalurgjikut Elbasanit, që ka dhënë jo pak ndikime në për popull, me fjalë në popullatat që jetojnë rreth e qarë këtyre. Prandaj me fjalë duhet të theksuar kudo ka ndotje. E qartë, ne, dhe duhet të mbrohemi. Për shembull, po të marrim një shkallë krahasuese, për shembull me rritjen e herbicideve, pesticideve në kohë në vitet 80, qumshi në gjirin e nënës ishte 10 herë më i helmuar se në gjirin e lopës, sepse lopa hante në mënyrë natyrale, ndërsa nëna hante ushqimin të diktuar që do të blinte. Pra, të gjithë jemi të rrezikuar, nuk ka njëri të pa rrezikuar. Prandaj duhet patjetër çajrat të përdoren në masë. E vërtet. Faleminderit shumë për informacionin Erfan dhe le t'i kthejmë syt tek kura e natyrës. Duhet jemi të lidhur me natyrën.